Se Allahu Gjellëshanu këtë gjera s'ja kalon njerëzve t'i vendosin dhe t'i reglojnë si dojnë ata. Se po t'kishtë qenë kështu, shumë njerëzit do t'kishtë vdekë për gjera banale të imta. Se nuk është njeri u gjimerë si kurse është Allahu Gjellëshanu dhe u aje pa mas, gjëtë e domosdoshme për jetë. Dhe nuk bën dallim mes ati që është besimtar dhe ati që nuk është besimtar. Shembull, oksigenin dhe frymëmarrjen. Para mendoni, që kishë lënë Allahu Gjellëshan oksigenin disponim njerëzve. Njerëzit me anda tjerëve, me bota caktuarat oksigenit. Para mendoni, ati kushit oksigen qëfar kalabaluku i madhë, i njerëzit të shenë dhe paramendo qëfar nënçmimi, qëfar ofendimi, qëfar refuzimi, qëfar loje me njerëzit të kishë pasë. I bëgjerat e domozdoshme për jetë, Allahu Gjellëshanu se kalon në dorë njerëzve. Pse mundet keqë përdojnë, i ka nda për vete. Dhe a i ndanë këtë vëje, me bollëk, sa të dojnë ata. Por normalisht, her pas here, u jep signale që ata t'i kthejnë Allahu Subhanu. Andaj begatit janë shumë ta. Kur ta kuptosh se Allahu t'ka dhonë begati, falëndrohë.